Shkodra e bukur dhe magjepse për turistë dhe nga historia që ka, është me të vërtet me rëndësi për ata që bëjnë një guid të qytetit të rrëfejnë ashtu si që është, pasi kjo është një tjetër element që tërhesh turistët. Grupi që shihni është një grup nga Izraeli, të cilët po bëjnë një tur të krejt Ballkanit dhe janë dalur edhe në Shkodër dhe janë të interesuar më së shumti për historinë. It's very nice. Është shumë e bukur Shkodra. Ne kemi ardhur dhe e kemi parë dhe ajo që na bën më shumë përshtypje janë njerëzit e dashur. Njerëzit që të mirëpresin, si të ishte pikërisht njëri prej tyre, pa dallime dhe pa komplekse. Unë do të vija sërish në këtë vend në Shkodër, sepse më ka bërë jashtëzakonisht shumë përshtypje të mirë këtë vend. Është hera parë që vim në Shkodër dhe jemi këtu prej mbrëmjes së shkuar. Historia është ajo që na ka tërhequr më shumë. Sigurisht, udhëtimi ynë ishte I planifikuar dhe ka nisur nga mali I Zipër në Shkodër për të vijuar më pas edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, ashtu edhe të Ballkanit. Por Shkodra pa diskutim ka qenë një surprizë shumë e bukur për të cilën nuk kisha dëgjuar më parë. Shkodra shekullore ka pasur një numër të lartë të turistëve të huaj gjatë kësaj vere. Edhe sa më shumë turist, aq më shumë përhapet lajmi I gjërave të bukura dhe të mira, ndaj vitin tjetër, turistët do të jenë akoma dhe më të shumtë.